Rruga e Shëngjinit duket se do mbetet problem pas zgjidhje dhe këtë sezon turistik që do qelet zyrtarisht këtë fundjavë. Për shkak të ngushtësisë, segmenti prej 8 kilometrash nuk supporton dot fluksin automjeteve që krijohet, ndërsa qendra e qytetit nuk ngjan as pak një zonë turistike për shkak të degradimit të rrugës. Operator turistik dhe banorët e Shëngjinit thonë se ky imazh ndikon negativisht në turizëm, teksa quhen të pafalshme mos ndërhyrjen nga organet kompetente. Na kanë premtuar se rruga çket vit do të mbarohet. Fillim sezonit dhe tjetë me një qeshur gati, derin sot nësë kina pa ala asë një loj punimi, asë një loj investimi që është e për e përkë. A i ku thot rritë 2 orë për tanë shëqina, për 2 orë ka shku në ullëqin i bo pushimin ma, me ullëqin se sa vjen këta. Që është për nga sa të kënë dje? Asë në 59 në rruga e qyteti Shëngjinit nuk kanë kënë këtë gjeni që është të shi. Turbe faqesës me gjithë të taksa dhe gjithë të tardhën që vinë nga qyteti Shëngjinit, nga turizmi dhe nga gjithë punë të tjera që zhvillohen qytetin tonë, për faqesës e kanë lënë këtë vend. Ndiko shumë negativisht, sepse janë tanë lokale traktare që thithin plurën atë kësaj rrugë. Këtu e vetëm një rrugë, këtu kalojnë makinat peshë rëndë, me qimento, me këtu lillojt. Këtu e problem, këtu me thanë këtë qytet turistik. Kryebashkiaku i Lezhës Fran Frokaj, duke ju përgjigjur interesit të televizionit Rozafa mbi këtë problematik, tha se rruga e Shëngjinit nuk është në varësi të bashkisë dhe pse kjo e fundit ka hartuar prej kohësh projektin e zgjerimit dhe se fundi shqiptar i zhvillimit kishte premtuar se do të niste punën, por procedurat burokratike kanë sjell këtë pengesë. Kam theksuar edhe një herë që në takim me zotin kryeminist morën premtimin që do kryhet ajo rrugë, por më sa duket procedurat burokratike të institucioneve me të cilat do ta trajtojnë këtë, mbase ka bërë të mundur shtyrje. Natyrisht tashmë si erdhi koha nuk do ishte mirë që të filloi tash, sepse na krijon një farë rrëmuje, le të themi në sezonin, por mes së dy javëve unë gjithsesi do pretendoja që të bëj, sepse nëse do shtyhet përveç, pastaj mund të kapi pranverën tjetër. Ajo parashikon një zërin të rrugës ekzistuese në pikat kyçe, nga fillimi deri tek pjesa ku është e përmirësuar rruga dhe një tapet, le të themi, në gjithë Shëngjinin brenda. Nga viti në vit, Shëngjini ka njohur rritje të numrit të turisteve, por mos realizimi këtij investimi mund të penalizojë zhvillimin e mëtejshëm të kësaj zone turistike.